Pavarësisht të rritjes së ndjeshme të pagave nga biznesi të rinjt, nuk e shohin si zgjidhje qëndrimin në vend. Në Lezhë, sektorët më të prekur nga mungesa e fuqisë punëtore janë ndërtimi dhe turizmi. Sigurimi fuqisë punëtore është kthyer në një sfidë për biznesin në Lezhë. Sektorët më të prekur janë ndërtimi dhe turizmi, të cilët krahas specialistëve po vuajn edhe për punëtor të thjeshtë. Alarmi është dhënë nga kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Pashk Palokaj, sipas të cilit kjo situatë lidhet me largimin masiv të shqiptarëve, kryesisht gjatë 3 viteve të fundit. Ose para 3-4 vitesh diskutonin për mungesë të krahut punës profesionist dhe të kualifikuar. Sot nuk kemi këtë krahas, kemi fare. Dhe sot kemi një gjenje alarmante e ikja masive njerëzve, ka kriju me të vërtet një dramë në gjithë sektor, po sidomos sektori i ndërtimit, i turizmit, që do vijë gjithmonë në rritje mungesa e njerëzve, sepse turizmi dhe ndërtimi duan njerëz kualifikuar realisht. Kushtet e punës janë përmirësuar dhe pagat janë rritur ndjeshëm gjatë viteve të fundit, por kjo nuk po jep aspak ndikim në plotësimin e fuqisë punëtore, thot Palokaj. Gjitha kompanitë normalisht kanë rrit edhe vëmendjen ndaj pagesave dhe nuk janë ato paga siç kanë qenë ose trumbetohen, jo s'ka, ka punë, edhe kjo është një smundje alla shqiptarëshe që themi s'kemi punë, s'kemi paga. Jo, nuk ka paga 300.000 lekë. I takon historisë kaluar para 2-3 viteve. Tani edhe punëtori që ne quajmë me pak të kualifikuar, pastruesit të turizëm, marrin ka $500 çdo muaj në verë. Bizneset e turizmit në Shëngjin kanë nisur që në këtë periudhë rekrutimin e stafit për sezonin turistik, përmes njoftimeve në rrjetet sociale dhe vende të ndryshme publike.